Dita e sot me ka rikthyer motin e trazuar në Durrës. Reshjet e shiut të rpasershme dhe era e fort kanë shoqëruar këtë 28 nëntor, që shënon edhe 111 vjetorin e shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë. Megjithëse një ditë pushimi, lëvizjet e këmbësorëve kanë qenë të kufizuara, si pasojë tekave të motit, ndërsa është krijuar kaos dhe trafik në qarkullimin e automjeteve në segmentet kryesore rrugore të qytetit. Kushtet atmosferike kanë ndikuar edhe në aktivitetin tregtar të portit të Durrësit. Është pezulluar përkohësisht lundrimi për mjetet e vogla lundruese dhe peshkaregjat. Në të njëjtën kohë, ka pasur ndërprerje në përpunimin e anijeve tregtare si pasojë e erës së fortë. Megjithatë, tragjedia e linjës Bari Durrës nuk kanë shënuar vonesa. Deri tani nuk janë regjistruar probleme në lidhje me pranitë të ujit në banesa, por situata është nën monitorim, ndërsa pritet që edhe në orët në vazhdim të ketë alternim të reshjeve dhe pranitë e erës në qytetin bregdetar.